Agjencia Nacionale e Trafikut Ajror tashmë do të mbajë emrin Alba Control. I pranishëm në ceremoninë e ndryshimit të emrit, Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmond Hagjinasto vlerësoi transportin ajror si një aset mbështetës i potencialit turistik në vend. Në këtë aspekt ai prezantoi dhe një nga planet strategjike të institucionit që drejton. Këtu po flas konkretisht për ndërtimin e një aeroporti të ri në jug të Shqipërisë, që mendoj se është një nga elementet e rëndësishëm në planet tona strategjike, zhvillimore dhe ato të investimeve. Infrastruktura, sipas ministrit Hagjinasto, do i shërbejë më tepër zhvillimit të tregut aviacionit, i cili po shkon drejt liberalizimit. Janë regjistruar pra kompani të reja, të cilat shumë shpejt do hynë në tregun shqiptar të aviacionit, me qëllim që të ofrojnë qytetarëve shqiptar shërbime cilësore, por dhe me kostot ulët. Misioni Alba Control është ofrojë shërbime në hapësirën shqiptare, në kushtet e parrezikshmërisë, cilësisë dhe kujdesit.